Posedonin 23 kg kokain, arrestohen 2 shqiptarë në Firenze të Italisë, një grua 38 vjeçare dhe një djalë 25 vjeçar. Të kapur me mbi 23 kg kokain dhe një shumë parash, policia Firenzes arreston 2 shtetas shqiptar, një grua dhe një burr përkatësisht të moshës 38 dhe 25 vjeç për veprën penale të posedimit të lëndë narkotike me qëllim shpërndarjen e tyre. Pas një aktiviteti informativo hetimor, policët të pozicionuar jashtë shtëpisë 38 vjeçares ishin në gjendje të vëzhgonin një burr i cili pasi kishte parkuar makinën e tij, u drejtua në mënyrë të dyshim drejt apartamentit në fjalë. Pas disa minutash ai doli me një çantë të cilën e vendosi menjëherë brenda makinës së parkuar më parë duke parë përsëri përreth për t'u siguruar që nuk ishte njeri aty. Duke vënë re vëmendjen e veçantë dhe sjelljen veçanërisht të kujdesshme të burrit, oficerët e policisë u paraqitën për të kryer kontrollet e nevojshme, duke konstatuar se brenda çantës kishte 6 blloqe në formën e një paralelopipedi të mbështjellë me plastik blu dhe me shkrimin 357 të një substance që më vonë rezultoi të ishte kokain. Në të njëjtën kohë, gruaja 38 vjeçare mbriti në vendngjarje dhe me të parë oficerët përshpejtoi në përpjekje për t'i shpëtuar kontrollit. Ajo u ndoq dhe u ndalua pak më vonë. Duke i zgjeruar kontrollet në shtëpi, oficerët gjetën blloqe të tjera të substancës me të njëjtat karakteristika si ato të gjetura në makinë. Brenda një qese të fshehur në një dollap, brenda një kasaforte të fshehur pas një pikture u gjet një shumë parash të barabarta me 11.450 euro. Substanca narkotike u gjet ishte kokain, me një peshë totale prej afërsisht 23 kg ndarë në